Dursi është një nga 6 bashkit në vend ku në 6 mars do të zhvillohen zgjedhjet e pjesshme të parakohshme vendore. Në lidhje me këtë zhvillim, një ditë më parë, Komisioni i Rithemelimit për Partinë Demokratike ka zhvilluar procesin e primareve, ku antarësia ka votuar për të zgjedhur midis kandidaturave përfaqësuesin e garës për kryebashkiak në qytetin bregdetar. Në Durrës, dy emrat për të cilët është votuar kanë qenë Ardian Muka dhe Silvia Gjepali, ku në përfundim të numërimit të shpallur fitues, urbanisti Ardian Muka. Në total, kanë votuar 1.526 demokrat, nga të cilët 1.162 vota shkuan për kandidatin fitues që do të përfaqësoj Komisionin e Rithemelimit të Partisë Demokratike në zgjedhjet e pjesme vendore të 6 marsit. 373 vota mori kandidatja tjetër në garë, Silvia Gjepali, ndërsa 11 vota u shpallën të pavlefshme. Duke folur për gazetarët më njëherë pas shpalljes së rezultatit, fituesi i kësaj faze, Ardian Muka, u shpreh besim plot se pas 6 marsit bashkia do t'ju kthehet qytetarëve, duke falendëruar dhe vlerësuar mbështetjen e dhënë. Në radhë parë doja një jepë një falënderim për gjithë antarësinë e PD-së Degës Durrës për mbështetjen që më kanë dhënë. Natyrisht është një obligim ndaj gjithë kësaj antarësie që neve të bëmi gati për betejën e radhës, betejën e datës 6 mars, ku unë besoj që të gjithë bashkë neve do t'ja dalim. Bashkia do t'i kthehet qytetarëve, bashkia do t'i kthehet rregullit, do t'i kthehet rendit, do t'i kthehet zhvillimit të qytetit. Betejë 6 marsit është një betejë e vështirë, neve këtë gjithë e dimë, për shumë faktor, por unë jam shumë optimist. Jam shumë optimist dhe këtë optimizëm e kam mbështetur në entuziazmin që neve kemi për pjesën e strukturës në këtë procesin e mbështetit. Entuziazmin e kam të qytetarët gjatë gjithë kësaj periudhe para elektorale që neve kemi qenë në kontakt. Këtë mbështetje e shoh tek njerëzit e thjeshtë, të cilët realisht i ka ardhur shpirtin më të hundës në mënyrën se si janë drejtuar në këto 22 vite, dhe unë kam shumë shpresë që ka ardhur momenti që Durrësit bëjë ndryshimin e madh. Kjo zgjedhje që neve bëmë nëpërmjet primareve është diçka që realisht u realizua për herë të parë, por siç juve e pati, ishte një proces transparent, ishte një proces i vërtet, ishte një proces ku të gjithë antarësia erdhi dhe u shpreh me votë për atë që ato mendojnë që do t'i çojë në fitore në zhvillimet e ardhshme që kemi në datën 6 mars. Duhet thoja, falenderoj në mënyrë veçantë edhe konkurentën tjetër, Silvia Gjepali, për garën fair që neve zhvilluam së bashku. Dhe kjo ishte në ditën e diellit për gjithë ju. Faleminderit. Shumë faleminderit juve.